shikos të ndruar, ja ku takojmë sërish në emisionin Zëri i Arsyes, se sot nuk do të shkëputemi nga tematika e filluar javën e kaluar, që kemi folur për fillimin e vitit të ri shkollor 2018-2019, sot do të ndalemi tek një gjenerat shumë e re, do të flasim për parashkollorët, për mësimin parashkollor, rëndësinë dhe vlerën që ka për fëmijët para se të drejtohen shkollës fillore, para se të merren edhe me sfida më të mëdha të jetës gjatë mësimëdhënjes. Për këtë tematikë, për mësimin dhe arsimimin para shkullor do të flasim me driton Majunin gjunin mësimëdhënës të cilit i dëshiroj mirësar dhe mirësardhë. Mirësardhë, zëjim. Atërë, zëtër ma gjunin, fillmish në thoni se cila është vlera dhe rëndësia e mësimit para për fëmijet. Së por, ju falinderoj për ftesën. Kemi knatësin. Kemi zhjedh një tem një është mirë. Shpesojme që nga përvoja ime personale, këtë fushë, të ndojmë bashkarisht disa mendime, me qenë se ju pëtët për vlerën e mësimit para shkollor, unë e pikrisht do ndalim në ato që është kryesoria, thjesht mm -hmm. që është vërtet vlera e ndjikës e mësimit para shkollor. Nëse mm -hmm. shikojmë nga një aspekt, dy institucione kryesore të cilat përqojnë dhe për cilën vlera, mm -hmm. janë një familja, dhe tjetra pasaj është kopshti ose është institucioni parashkollore. Duhet të kemi parasysh se kur flasim për vlera, vlera të ndihmojnë në zhvillimin e mënyrës së të menduarit, po ashtu ju ndihmojnë edhe individve që ta kuptojnë botën, uhum. se dhe ju jopin kuptim zhvillimeve të reja në mjedisën shëqërorë. Ashtë këj qëllimi i edukimit parashkollore? Ky është njëra prej çëllimeve mm -hmm. se ndërkohë do flasim edhe mm -hmm. për për çëllime tjera mm -hmm. gjatë bisedës, gjatë emisionit. misionit. Tjerë, mund të ndenim ai po, përmend. Thjesht mendoj se ja kështë e vlejtë që mundohen më tepër mm -hmm. të vlera edukimit mm -hmm. ose dhe më thonë thjesht të kjo pika arritja e vlerave gjatë edukimit parashkodor. Mm -hmm. Sepse -hmm. thjesht nëse shikojmë vlerat bortën nga gjenerata në gjenerata, dhe është familia ajo e cila është institucioni themelor e cila mm. i bort këtu vlera nga gjenerata mm. në gjenerat dhe ndihmon në fëmijet thjesht që të kenë një dukem jash zakonisht të mirë po mm. ndërku si një ndihmes dhe si një përkraje e kemi këtu edhe mësimin parashkollor mm. i cili nuk përkuvizohet se shumë mendojnë për mësimin parashkollor se është vetëm ajo mosha 5 dhe në 6 vjeqë. Pra, jo vëtëm për, një vit para klasës e parë. Po janë 3 vite, thuja mm -hmm. nga mosha 3 vjeqare dhe në më 6 vjeqare që përfëshin mm -hmm. kë edukim para shkollorë. Mm -hmm. Andaj, thjeshtë ne përshemull kur flasim për kopshtin, mund themi se, mm -hmm. dhe më thonë, fëmijët në kopshtë socializohen dhe fillojnë të përfitojnë vlera shoqërore, të përfitojnë qëndrimet dhe të përfitojnë sieljet të cilat pritën pe tyre. Pikresht edhe këtu hyn edhe ajo vetë vlera edukimit para shkolor. Në këtë fazë, në këtë periull të moshës të tyre, fëmijët kanë një shprehi që t'i imitojnë të tjerët. Në këtë rast, ata imitojnë prindrit e tyre në familje, mm -hmm. po në në rastin konkret në institucionin parashkollor i kanë si model mësues të cilët i imitojnë. Mm -hmm. Andaj mësues të janë ata të cilët në këto institucione bortin vlerat e nevojshme të mm -hmm. fëmijët. Për shembull, do të thonë fjesht qëndrimi i tyre, mm -hmm. i mësuzve, dhe shembulli i tyre si model është ju shërben shumë fëmijëve në sjelljen e tyre, ju shërben shumë fëmijëve në jetën e tyre, thjesht i marrin bazat fillestore nga pasqyrat që e kanë Po, sigurisht ne do të flasim edhe për profilin e edukatorës në këtë rast sepse në në kopsht janë edukatore që merren kryesisht me fëmijët, po na thoni për plan programin parashkollor, si si është i parapar për fëmijët? në plan programin parashkollor thjesht thuja se janë gjitha lëndët të cilat thjesht zhvillohen edhe në klasën e parë, lëndët të cilat për shembull janë përfshira në plan programin parashkollor është gjuha shqipe. Mm -hmm. Natyrisht në këtë lëndë fëmijët dëgjojnë tregime, pralla, xhexeza, cila të ndihmojnë atyre që të zhvillojnë shkatsit e përçëndrimit, shkatsit e të dëgjuarit, mm -hmm. të qenorit të vëmendëshën dhe, dhe zhvillojnë kërshëriren e tyre dhe interesimin e tyre. Një risi të institucionet parashkollore, mund të themi së shtërisi se nuk ka qenë më herët është edhe lënda e gjuhës angleze, mm -hmm. e cila ka fillu, ndoshtë atë themi vullnetaresht për i disojnë institucionetve private, për me rritë vlerën e tyre, dhe në këtë fazë të parashkollimit fjesht, ata normalisht një mësojnë gjërat elementare, emrat e disa objekteve, pasaj përshëndetjet, mëgjyrat, dhe gjërat e tjera të thjeshta, kuptohet në përmjet fotografive, në përmjet mënyrave vizuale. Pasaj, dëmëtonë, kemi edhe dukotën figurative, e cila uh, thjesht uh, shërben më tepër për me kryu të fëmija një atraksion për institucionin dhe për mësimin, ku në përmjet vizatimeve, në përmjet uh, pikturimit, uh, thjesht uh, arjet që të zgjota e ndjenja artit të fëmija. Mm -hmm. uh, pasaj, dëmëton, uh, lënë tjera, uh, hynë edhe mjedisi dhe natyra, mm -hmm. dëmëton, uh, ku uh, normalisht që fëmijët uh, përveçë uh, njën me veqërit e objekteve të ndryshme, me malsit e tyre, njën poshtë edhe me botën e gjallë, edhe thjesht njën edhe me botën shtazore, mm. thjesht njën edhe me botën bimore, normalisht që marrin informacionet themelore mm. në përmjet disa aktivitetet ndryshme. Mos me arru matematika, në thonë është një lëndë shumë e rëndësishëm, në, mm -hmm. në parashkollim, Kur flasim për matematikën mund të flasim për numrat të mm -hmm. cilët ata i mësojnë, për shembull nga nga 1 deri në 10, mm -hmm. modelimin e këtyre numrave, vizatimin e tyre, ngjyrosin e tyre. Pastaj aty këtu edhe nga pak ndoshta edhe zbritje dhe mbledhje, mm -hmm. duke thjesht duke u bazuar në disa foto të saktuara në librat cilat u shërbejnë për këtë. Pra krejt në formë dhe metodën që u përstatët moshës e fëmijëve, apo jo? Normal, normalisht. Mirë, në dhe në krejt, krejt kjo plan program gjithë këto uh, aktivitete, a janë të mjaftushme uh, për moshën e fëmive? Mendoj, mendoj se janë të mjaftushme mm -hmm. dhe kjo varet nga puna që mm -hmm. krynë institucioni, uh, fjesht nga fokus i tyre, uh, saj kushtojnë rëndësi, sepse në ta dhe do flasim edhe mm. më vonë shumica e kopshteve tona më te për thjesht të orientojnë në kujdesje mm. dhe ka një pjesë e tyre që normalisht thjesht i kushtojnë edhe anës mësimit më te për rëndësi se sa mm. vetëm anës lojës ose kujdesit ose kalimit kohës mm. andaj thjesht si plan program nëse përfilët nga fillimi dhe në fund, do të ishte i mjaftuar për me përgatit një fëmijë me fillu shkollën pas taj fillore. Pastaj fëmia është i gatshëm për për shkollën fillore. Ë normalisht thjesht mm -hmm. ajo është një fazë përgatitore mm -hmm. e cila duhet ta përgatis atë për me qenë pjesë e fillimit të shkollës fillore, pa. sepse nëse e marrim bëjmë një krahasim më herët dhe tani tani fëmijët janë më tej për të angazhuar në klasën e parë mm -hmm. dhe gjithsesi duhet të keni para përgatitje sepse nëse direkt i fusim ata në klasën e parë duke mos ndjekur mësime para prake, mm -hmm. kjo do të krijon të vështirësi ndoshta edhe huti tek ata mm -hmm. dhe do të ishte ndoshta edhe pamundur me bojë të barrën fjesht klasës e parë. Po. Dhe një fakt e përmendur më herët për qëllimin është edhe çështja e socializimit të fëmijëve. Sa e, realisht po arrin fëmijët të socializohen, sa po arrin të inkuadrohen në shoqëri të re gjat gjat periudhës sa janë e, parashkollor. Po socializimi, nëse flasim për socializimin, themi se është një proces shumë i në rëndësishëm, mm -hmm. zhvillimin e fëmisë. sepse për shkak nëse marr nëpërmjet në, në socializimit të individet, sidomos fëmijët, bën antar funksional të një grupi të veçantë Dhe ata i morin vlerat, sieljet dhe besimet ati grupit. Andaj, për shemull, më thonë, fëmijët të cilët fjeshtë shkujnë në një institucion parashkollor, e kanë shansin e socializimit direkt me grupë e tyre, nga njerët fjeshtë edhe me fëmijë më të vegjël ose me fëmijë më të mëdhenjë, andaj e, kopshti e, shërben si një vendi socializimit të fëmijëve. Po e, Dhe kjo jun... mund të vrejtë edhe nga fakti sepse në filim të, e, të vitit, fëmijet ngurojnë që të hynë në klasë, ngurojnë që të hynë në brenda kopshtit, pas me shumë dëshirë shkojnë atje, apo jo? Po, pa tjetër. Zakonishtë në fillem fëmijët mm. fjesht janë më të të rejshur. normalisht sot familjet janë më të vogla, mm -hmm. ose është një fëmi i familjes, ose është fëmija i dyti familjes, ata të cilët jetojnë për qytete, mm -hmm. nuk kanë rosin edhe atë shumë që të socializohen me fëmijët tjerë. Mm -hmm. Dhe kur shkojnë për herë të parë, është një nuk lojnë ka. ngurimi të këtë fëmijët. Mm -hmm. Dhe pjesmarja në mësimin parashkollorë, ndihman që të te, të i kalon këtu barjera, edhe ata thjesht fillojnë fazën e socializimit. Për shemull, fëmijët për mes lojes mësojnë thjesht se si të cilën njëri me tjetren. Nëse flasim për shemull për socializimin thjesht bashveprimi, ndërveprimi i tyre mm -hmm. në mes veti, undihman në socializim. Mm -hmm. Dhe po ashtu undihman që kuptojnë thjesht shokun e tyre, kur thjesht a i mund tjeti zemruar me ta, ose për shemull thjesht kur a është i ljumëtër me ta, ose dëmë thonë thjesht ata marin dhe përfitojnë shkathësi sociale gjatë në tërveprimit, do nëse thjesht një një në një moshë të vogël. Po kjo u shërben si bazë e mjaftushme. Po, Zërë Magjoni, duhet në dalim të kënjë një fakt, sepse e, e, kovet fundit, vinë në shprejhje më shumë edukimi parashkollori fëmijive, gjë që më herët ka munguar, ka pasur, por jo në, në mas të knaxme. Sa po ngritet e, nivellive dijes të prinderve në këtë rast për të inkuadruar fëmijet e tyre, për të silur fëmijet e tyre në kopsht? E përmend edhe më herët që fjeshmësimi parashkollore mm -hmm nuk ka qenë një trend të këne, mm -hmm. nëse morim para disa viteve, thjeshtë nuk o folë edhe atë shumë, ka pot kanë mm -hmm. egzistu qerdhët, ose kopshtet, po thjeshtë nuk kanë qenë të një nivellit të atil që sot janë. Mm -hmm. Sot kemi shumë instituciones parashkolore, të cilat e kanë ngritë vëdien mm -hmm. e rëndësisë të tyre. Me gjithë ata, ashtë i knaqën numri i, i nëzënësve që vinë, në kopësht pasi që nëse nuk gaboj një një statistikë thotë që një përqindje shumë e vogël nëse marrim me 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 kryqëtetin shumë një përqindje e vogël e fëmijëve prezantojnë në kopësht. Po normalisht thjesht shumica e fëmijëve mm -hmm. që sot dërgohen në përçerdhë dhe kopshte, më tepër dërgohen për një kujdes. Mm -hmm. Ndërsa janë mësuesët dhe edukatorët se të cilët e shqyrzojnë kohën e tyre me e, mm -hmm. ata fëmijë që të të japin atyre ato që e meritojnë, diçka më shumë, ato që e meritojnë dhe ato që ju nevojitet në këtë fazë. Eh, si eh, institucione parashkollore, edhe numri tyre nuk është edhe atë që i madhë. Pas taj dhe thonë si institucione parashkollore, thjeshtë e licencuara eh, dhe profesionale që ofrojnë shërbime, nuk është edhe numri i knatë shumë. Për arsye se, e përmendet edhe ju, nuk është një vedijet te për e lartë që duhet fëmija të dërgohet patjetër në institucion parashkollor, mm. sepse nuk është obligative në radhë të parë, edhe ndodhë që edhe në shkolla, disa shkolla fillore, ofrojnë edhe parashkollim, mm. po ndodhë që nuk kanë kapacitete të mjaftushme, dhe një pjesë e prenderve të cilët dëshirojnë që fëmijët e tyre të jenë në këto shkolla, mm -hmm. pra në institucionet parashkollore të tyre, thjesht këthejnë mbrapshtë dhe këthejnë me përgjigje se nuk ka vend të mjaftushëm dhe tashmë është plëcu numri. Andaj kemi uh, dy rase, kemi prendë cilë tjënë të interesumë, por nuk gjenë hapsirë në institucionën shtetërore ku edukimi dhe shkollimi është falas dhe kemi uh, institucionën parashkollore private ku ndoshta kanë mungist numrit uh, fëmive, kanë kapacitete, mm -hmm. po ndoshta për shakt kushteve të prenderve, ose ndoshta për shakt se nuk i dhjetë dhe vlera, pra qenë këndisa shum, faktor të, që këndikojnë. Kështë të ngurojnë edhe nuk i, nuk i dërgojnë fëmit mm -hmm. në ato institucione. Dhe, e si që përmenë, pra kjo është një e, arsimim vullnetar, pra institucioni parashkollor. Atërë, në thoni, a, a paftësohën fëmijet që kur të fillojnë klasën e parë, të, të mos e kenë problemin e mësimit besoj që po nëse shikojme lëndët të cilat fëmijët i kanë mm -hmm. gjatë edukimit parafilor ose edukimit parashkolor kanë mësunimin që ti përgadhisin nëzënsit për mësimin filor thjeshtë mm -hmm. ata nëzënsit parashit që ti arhin në nëzën në shkathësi gjatë mësimit parashkolor pejtyre mund të përmendim shkathësit sociale, ku fëmija mësot që ta kuptoj tjetërin, mësot që të ndërveproj me tjetërin, mm -hmm. dhe po ashtu mësot që të ta dëgjaj tjetërin. Mm -hmm. Pastaj taj dëmë thonë mund të flasim dhe për shkathësit tjera si shkathësit gjusësore, mm -hmm. ku fëmija ka rasin dhe ka mundësin që t'i merë thjesht aftësit ose shkathësit adekuate gjuhësore, mm -hmm. të cilat ati i ndihmojnë që të zhvillaj mm -hmm. thjesht të bëj zhvillim kognitiv dhe social dhe edukativ të vetë vetës të mm -hmm. ti. Dhe ndërkohë për shumë kemi edhe shkathësit në silje, ku fëmija dhe më thonë thjesht mësot si të silët në situatat të ndryshme, mësot si ta kontraloj temperamentin, po dhe më thonë mësot edhe si të përçëndrohet. Ëh mm -hmm. po ashtu peshkallësive që synohet i arrin fëmia nëpërmjet parashkollimit është që ai mësohet të shtyj disa knaci të tij të menjëhershme, të shtyj ato për më vonë. Dhe një tjetër shkallësi që lën duhet ta përfitoj fëmia në në një institucion parashkollor, mm -hmm. natyrisht thonë është edhe shkallësia funksionale, ekzekutive dhe ashtë të quët mm -hmm. ku fëmija thjeshtë mësot të dhe të mboj informata dhe të përpunaj informata në trurin e ti mm -hmm. mësot që të të bëj plan, të mërë vendime të zgjidh probleme dhe po ashtu të jetë kreativ. dhe thonë më dhu, ndaj dhe... mendoj se mm -hmm. këtu shkatësi të cilat të i përfitën fëmija i ndihmojnë ati për një përgaditje të mjaftushme për me qenë fjeshtë një, një nëzënë krasë. si krasës e parët. Po, dhe të ndalimi të pjesa e komunikimi që përmendët një fenomen që është e, i dukshëm, kove të fundi, si të mos është puna e, dhe problemi i fëmijeve kanë e, problem në të folur. E, si e komenton një këtë dhe sa në dihmoni institucioni parashkollor në këtë drejtim? Kjo e, dukuri është në rritje sipër, mm -hmm. Mendoj se njëra, njëra për arsyeve kryesore është edhe mm. mungesa e komunikimit brenda familjes. Mm. Sot kemi familje shumë të vogla ku thjesht njëri prend është në punë të paktën një herë, një të mm. paktën mm. një herë, nga një orë nga një orar në tjetrën, ndërsa prindi tjetër ka mundësi që dhaj të jetë në punë ose thjesht të jetë i angazhuar me gjëra të tjera. Mm -hmm. për shemull nëse është anvise në kuzhin, dhe të mos komunikoj me aftushëm me fëmine vetë. Nuk është aja koha kur fëmija ka qeni rrethum nga antarë tjerë të familjes, për shemull fëmi të agjes, ose në tonë fëqenje, fëmija mm -hmm. së dëshmë të e për i kofizum, sidomos do mos në për qytete, në bloqet banesave, është mm -hmm. një mbyllur në banes, andaj thjeshtë, a i më tepër e zhvillën shkallësine të dëgjuarit, sepse ndodhët para një televizori, i mm -hmm. cili humë kohën e ti, por nuk e ka e komunikimit. Andaj, kemi po të raste, dhe kemi po raste kur kanë nërë thëmi me probleme të të folurit në institucion, mm -hmm. dhe ju ka sugjeru dikush që nëse do një të ndihmoni fëmi duhet pa tjetër që ta socializoni, ta dërgoni në një institucion parashkollore se në një mm -hmm. kopsht, dhe kur ka ardhë pas një kohe ka ardhë me një komunikim të tepër të dopt, mm -hmm. kanë nxjerr vetëm disa fjalë, mm -hmm. pas një kohe dukshëm është përmirësu komunikimi tek ai fëmijë. Pra, është vërtet mungesa e komunikimit në në familje me fëmijë. Gjithashtu problem tjetër është edhe e, aspekti i teknologjisë, ku fëmijët sot dinë të përdorin e, telefona, e, kompjutera e kështu me radhë. Uh, normalisht edhe kjo është një një çështje që mund të mund të lidhë me këtë parën, që mund të thjesht me shkaktu ngjecje të fëmia, ne ë uh, jemi mundëm të themi të ri në teknologji dhe si vend për arsye se kove të fundit dhe ka bërë buj, nështë në vendet tjera kërë zhvillim ka morë havë më herët. andaj thjesht nga ka si papritur dhe të papërgaditur dhe nuk kemi ditë si ta menaxhojmë statën. Mm -hmm. Thjesht ju jo, kemi dhënë fëmijëve teknologjinë, po nuk jau kemi dhënë edhe manualin se si ta përdorin atë. Nuk i kemi sugjeruar, nuk, nuk i kemi nuk i kemi kontrolluar, edhe sot thjesht po përdoret si një mjet që të lirohet prindi nga obligimet prej fëmisë dhe mjafton. Ja jap një telefon, a të angazhot me telefonin dhe prindi pas a të vazhdojnë me punët e ti pa problem. Normalisht kjo kishtë me ndiku dhe do ndika në, në komunikimin të fëmija. Teknologjia duhet të egzistoj, duhet të përdoret, duhet të japët në mos dhe si pas moshës, sepse nuk mund të themi së është diçka e dëmshme për njeriu, mund të jetë e dëmshme për fëmijën edhe për njeriu, po ka dhe shumë dobi dhe nëse marrin vendet e zhvilluar, për shembull nëse marrim Japoninë, thjesht nxënësit në, në vend fletore dhe librave i kanë iPad-at, po i kanë thjesht përcaktuar dhe kanë manualin se për çka duhet të përdoret dhe pikërisht ata e përdorin për ato gjëra të cilat u ndihmojnë dhe janë të dobishme. Po. Tani do të flasim për rëndësinë e edukatorëve që janë pjesë kryesore e procesit të zhvillimit të fëmijës në kopsht. Cili apo qëfar duhet jetë profili i tyre? Ne në vendin ton mm -hmm. kemi 2-3 profile, ndoshta dikush mund të thëtë edhe më tepër, cilat të shimë pot mundësi një përshtat një profesion të një edukatorës. Mm -hmm. është fakulteti edukimit mm -hmm. që i përgadit fjeshtë mësuësët për këtë lami, po ashtu edhe është fakulteti i pedagogjisë, po ndërku ka mundësi që edhe një psikologe, ëh, mm -hmm. duke luajtur edhe rolin e psikologës, po ndërku edhe rolin e një e një pedagogës, ka mundësi mm -hmm. që ta luajë këtë rol dhe ka shumë institucione tona ku pozicionin e edukatorës kemi edhe psikologe dhe pse jo edhe një sociologë, e cila do të mm -hmm. trajnojë në temat cilat ndoshta i kanë mungu në sociologji. Po këtu mm -hmm. tri profesionit e parat cilat i përmenda thjesht jenë te për adekuate për thjesht një për me arrit që ta kemi një edukatore të mirë, mm -hmm. po në fushën edu, edukimit, ose në mm -hmm. fushën edukatoreve, është dhe diçka që lidhet me natyre e njeriut, du të që tjenë edhe njerëzit të cilët të kanë prirje naturale, sepse edukatorja du të jetë e but, du të jetë e afert me fmit, du që problemet e pra, personale të i hedhë shpinës dhe kur tjetë para fmisë, aj tjetë qëlimi dhe objektivi kresor, mm -hmm. gjatë gjithë kohë sa, so, so gjendet me fmi, andaj nuk mjafton vetëm diploma. Po, dhe kur uh, flitet për edukatorët në këtë rast sikurse e përmendet në fillim të misionit fëmia e merr edukatën edhe uh, sidomos në familje çfarë duhet të jetë në këtë rast bashkëpunimi edukator prindër që fëmia të ketë sukses në këtë rrugë uh, duhet të ketë një bashkëpunim tepër të ngushtë ëh mm -hmm. sepse ë uh, shpesh ndodh që prindi nuk i ka vërejtur disa gjëra të fëmijës i tij ëh mm -hmm ndërsa edukatorja duke qenë ndoshta shpesh herë në një kohë më të gjatë me fëmin, se sa vet prindi, vren gjëra të cilat ka nevojë që të ndërhyjë te fëmia. Andaj komunikimi prend edukator duhet të jetë i vazhdueshëm dhe duhet të jetë i dyanshëm. Ë sigurisht se mësuesja që ka nevojë që të jap një raport prindit e, për përparimin e fëmisë, për gjërat të cilat ato të të e tërheqin më tepër, mm -hmm. për mm gjërat të, cilat, në të cilat ajo është më i shkath. Po ashtu duhet të jetë edhe interesimi i prindit, sidomos në rastet kur mungon raportimi nga ana e mësuesës. Mm -hmm. Dhe kjo edhe shpesh mund të ndodhë, që mësuesja më tepër të përqendrohet në kujdesin detyrat e veta që i ka në institucion dhe të mos i raportoj edhe Prine. prindit mjaftueshëm. Mm -hmm. Andaj në kohën tonë, kur komunikimi është është lehtësu, duhet të jetë të paktën të paktën një komunikim javor për mm -hmm. lidhur me me fëmin e tij ja, ose një raport ose, javor të ketë prindit për rrecurin e fëmis. Po, pa edhe para se të shkputemi për pak çast edhe një çështje do doja e, sa kanë hapësir fëmijët me aftësi të veçanta e, në institucionet parashkollore. Kjo është problematik sepse nëse flasim për këtë temë edhe njerëz të cilët janë të trajnuar mm -hmm. në këtë fush janë të pakt. Ëh mm -hmm. ne kemi menduar shpesh herë në institucionin ton parashkollor mm -hmm. që ta kemi një klas për fëmijët e tillë, kemi pa shumë problem me gjetë njeriu adekuat që do të do t'i trajtonte dhe do t'i trajnante dhe do mërej me ata fëmi. Mungojnë kodrët në këtë drejtim. Mhmm. Dhe ndaj me ndoj që përveç hapsirave që mungojnë, qofta ato ndoshta në nivelin shtetror, dhe, dhe, po ashtu edhe në ato privat, ko një mungis të madhë të kodrëve dhe ndoshta njëmi mbropa edhe me shumë gjëra në këtë aspekt, sepse ata meritojnë një trajtim të veçantë, një ambient të veçantë që i përshtatet nevojave të tyre. Po. Do të flasim edhe për gjërat të tjera, por tani shikojmë se ndërrohesh këputemi për pak sa të rikthehemi pas pak. Vazhdojmë tutje shikues të, të, të nderuar, po flasim për nivelin parashkollor. Me ne në studio është drejton Maxhuni Mësimdhënës. Atëherë zotri Maxhuni, flasim tani për institucionet parashkollore private. Sa janë në nivelin e kërkuar nga Ministria e Arsimit? Nëse flasim për institucionet parashkollore, thjesht me qenë se unë vetë kam një institucion, mm -hmm. nëse kisha më fol diska negative. Ju jeni edhe me drejtori e institucion për shkullurisht një dritave. Po. Në themi, ne si institucion kemi fillu një fazë kur pak ka poti institucion e ka të shenë viti 2005. Dhe nëse krasojmë atë vit me tani, thjeshtë më tej për kemi kopshte, më tej për kemi vende për kujdesin dhe i fëmis, mm -hmm. për prendë të cilët jënë t'interesum t'a len fëmi e ndikon të sigurt, të ushqet, të flej, sëso që kemi institucionet të mirë parashkollore, mm -hmm. të cilat të kishin mu përçëndru në përgaditin e fëmis, përgaditin e vërtet e fëmis për një fillim të mbor të shkollës fillore. Mm -hmm. Andaj, them të drejtën në Ministrija Arsimit i ka bërë gjitha parakushtet, kurikula është shumë qart, e qartë, edhe ka dhënë ndoshta shta gjdo ndihimejës në aspektin teorik, po kjo varet të se sa dëshirojnë institucionet e ndryshmet private të përfitojnë për i kësaj. Dhe <të> është një dukurit që materializmi është në pytje këtu dhe ka një garë në në materializm edhe të institucionet parashkollore, se sa që është një gorë përgaditje në vërtet të fmive në fushën e parashkollimit. Andaj ka fjeshtë shumë hapsir për përmirësime mm -hmm. dhe shumë hapsir për bashkëpunime të institucionëve ndryshme parashkollore me qëllem që ngrisim të ngrisim institucionet tona në nivelin e duhur. Edhe mm -hmm fëmijët të cilët jënë pjesë aty në institucioneve, nesër të kenë një fillim të mbarë mm -hmm. në jetën e tyre shkollore. Dhe ju më herët e përmendët që institucionet parashkollore publike janë të mbi ngarkuara dhe atëherë mundësia e radhës për ata cilët dëshirojnë ti paraqesin fëmijët e tyre në, në nivelin parashkollore janë institucionet private. Qka, qka ka më tepër, qka mësojnë fëmijët më tepër në institucionet private? kur flasim për institucionet private, mm -hmm. ndoshta sigurisht më thjesht mundësia dhe investimet të ndryshmet që i bëjnë institucionet private, për shumë mm -hmm. sigurimi i lodrave, sigurimi i njeteve, veglave, mm -hmm. të cilat u nevojitë në fëmijeve, para shkolorë, është më prezente institucionet private, sëpse dhe kanë mundësinë bugjetore për dalim për institucioneve parashkollore në shkolla publike. publike, të cilat adoptojnë klasë të ndryshme, dhe më tepër thjesht kanë figura, fotografi, vizatime ndryshme të vendosura në mure, po jo edhe atëshë mjetët e konkrete të cilat do të ndihmonin fëmijëve. Andaj, ambjentet të institucionet private, janë shumë atraktive, janë shumë të përshtatshme për një zhvillim të mësimit pikërisht për moshën mm -hmm. parashkollore. Kur po e përmend jam sa sa po ndërve mësimi dhe ta themi, ta quajmë praktika apo loja e fëmijëve, sa po arrin fëmit të mësojnë diçka nëpërmjet lojës, sepse e, ndoshta ajo do të ishte mënyra më e mirë edhe po, më e lehtë për ta. Ëh, nëse kur flasim për lojën, mm -hmm. thjesht loja logaritet njëra për mënyrave kresore të mësimit të fëmijët. Pra, loja ka një qëllim. Thjesht, mm -hmm. nëse për shembul morem lojen, loja thjesht jep fëmis një ndjen të aftësis, mm jep fëmis një ndjen të knatsis, thjesht se është duke arritur diçka. Mm -hmm. Në përmjet lojes, aji arrin po ashtu të ndërton vetëbesimin e ti. Mm -hmm. e, dhe për shembull atyre fëmijëve të cilët mësojnë nëpërmjet lojës e, kur zhytën në një lojë ose kur hynë në një lojë për shkak se loja është argëtuese, i bën ata shumë të përqendruar dhe kjo u ndihmon atyre që ta fitojnë shkallësinë e përqendrimit. Andaj kur marrim për shembull lojën në mësim mund të përmendim se në përmjes lojërave të ndryshmu, ose lodrave të cilat mm -hmm. kanë si vegla për mi realizu ato lojëra, fëmijët mund të mësojnë shumë, për shembol, nëse marim lojën me rërë, ose me ujë, kjo mund të jetë edhe një parahyrje në shkencë, sepse ata mësojnë se, për shembol, ujë është i lëngë shumë, pasaj thjesht nuk është i ngurtë, matët, ose thjesht peshot, ose për shembol, thjesht nëse e marrim lojen me plastelin ose vizatimin dhe pikturimin, kjo u ndihmon fëmijëve që ta zhvillojnë imagjinatën e tyre, mm -hmm. u ndihmon që ta shtojnë kreativitetin e tyre, ose për shembull nëse e marrim lojen me blloqe ose nëse i marrim për shembull enigmat ose lodrat me forma të ndryshme, kjo ndihmon atyre që të njihen me format edhe madhësit e objekteve të ndryshme dhe po ashtu thjesht të rëndisin gjërat dhe të zhvillojnë logikën. Pasaj nëse e morim lojnë me top, ose të vrapuarit, ose të nëgjiturit, kjo ndihmon atyre thjesht në lëvizjet e në trupit. Në aktivitet fizike. Dhe ndihmon në, në forcë, në zhvillimin e forcës, fleksibilitetit, lëvizjeve të koordinuara, Ander, andaj e, gjdo loj loje, loje brenda një institucionit parashkollor e ka pikrështë dhe atë synimin se në këtë fazë mm -hmm. fëmija du të mësaj në përmjet lojes. Nuk du të që thjeshtë në mësimi të jetë një barë për të, po thjeshtë të jetë një arëktem për të dhe një zbavitje për të. Po, përmendë më herët që ju keni institucionin parashkollor lullishtja e dritave. Si ka fillu kjo shtator për ju? Uh, institucionin parashkollor lullishtja e dritave si vjetë, mund të themi, është viti 13 tërmë djetë i ti, mm -hmm. dhe ka një, një përvojt të bëjshme, ka kalu të gjeneratat të shumëta, mm -hmm. nëse, mund të themi, një fmi, ndoshta, nëse ka artek ne tre vjetës, tash është mm -hmm. një fmi që është 16 vjetës, diko në një shkollë, dhe, pjeshtë, kur flasim e prend të atyre fëmijëve kan që kanë kalu, tregojnë për sukseset që kanë arrit për fillimet e mbara që i kanë marrë nga kjo institucion. Shtatore, zakonesht është një muj me plot angazhime, mm -hmm. me plot përpjekje, me plot sfida, sëpse është edhe fillimi një vitit shkollor. Mm -hmm. Këtë vetë kemi fillu një vetë të mbarë mm -hmm. dhe normalisht çdo vet uh, sjellim rrisi, e freskojmë ambientin, freskojmë lodrat, shpesh dhe marrim kuadra të reja, të mm -hmm. cilat uh, na nevojiten. Dhe si vjet keni keni filluar me një sistem të ri të quajtur before school. Ë uh, na flisni për këtë sistem, çka uh, çka keni në plan? Këtë kemi pa të uh, si ide të mëhershme, mm -hmm. dhe tash uh, thjesht po mundohemi ta konkretizojmë. Uh, si funksionon? Në ne kemi folur edhe më herët falem për qështjën e teknologjisë mm -hmm. dhe shumë të qështjët tjera për mungesin e komunikimit, mm -hmm. për familjet e vogla. Sot, uh, po shumë e do mos që fmijën mos të ambjullim në një banesë, në një vend, nështë ta me një kujdestare, caktume, mm -hmm. ku mungon komunikimi, sëpse ajo e ka ndoshtë ta vetëm punën e kujdesit, po kemi nevojë që atë kohën e lirë që ka fëmia, mm -hmm. qoftë para shkollës before school mm -hmm. apo pas shkollës after school se kjo varet edhe pe orarët e fëmijëve, të kanë mundësi, kanë mundësi që të bashkohen një grupi tjetër të fëmis, mm -hmm. bashkëmoshatarëve të tyre, ku kanë mundësi që të kryejn detyrat shkollore bashkarisht mm -hmm. ti zgjidhen problemet e ndryshme të cilat nuk kanë pas mundësi që të zgjedhen brenda shkollës, kemi shkolla ku i ka 20 nëzënës në një klasë, dhe mësusja mm -hmm. nuk ka ku të mjaftushme për se cilin nëzënës që t'i kushtoj vëmendje. Andaj shumë nëzënësëve ju shpëton mundësia që ndoshta t'i kuptojnë gjëra dhe nuk kanë ku që t'i bëjmë pytje ose jenë ngurus ose jenë tërpshëm, dhe kjo është një mundësi fjeshtë mi plëcu më angësit të, të cilat lindin mm -hmm. nga rëthonat ndryshme, brenda shkollës. Pra, angazhimi i kohës së tyre, që të mos të, të qëjnë kohë në pas teknologjisë, këtë të rinë, këtë mm. para televizorit, përfitojnë shkallëci të reja, të plotsojnë gjërat të cilat nuk kanë mundësi që t'i plotsojnë në shkollë, mm -hmm. dhe të bëjnë punë kreative, sepse aty përveç lëndëve të cilat të ndihmonë që t'i përforcojnë sidomos matematika dhe gjuha, përfitojnë dhe shkatsit ndryshme në artë dhe në gjera tjera, bashkaresh me edukatorit dhe, dhe me mësuese. Dhe sa ka të interesuar për këtë program, uh, me gjithë se është fillimi? Kjo është një program i ri. Si, si po pritet uh, uh, kjo sistem? Është, është prit, një është është mirë, po thjeshtë uh, jemi në fazat e registrimit uhum. në këtë ko, andaj uh, presim uh, një përkroje nga anë e prëndërve, mm -hmm. sepse pikeresht është trisi, të pikërish, është trisi dhe është për dobi e fëmive të tjyrës. është e nevojshme që edhe të njëftohen uh, për indrit, sepse për diçka të tjyrë ndoshta nuk kam dëgjuar ende. Po, normalisht pa. do të kenë rasin dhe këtë dhe kemi përmend në reklama tona, mm -hmm. kemi të regurë në po ndoshta edhe rëndësin, ta thjesht duhet edhe të bindën edhe më të e për përëndësinë se ndoshta dikush me se është nga por realisht... realisht, do të rinë rezervat e veta. Realisht, është një lehcem i madh i borës të tyre, sepse sot një fëmi pasi ta në shkollën dhe kur këthejet në shtëpe, ko shumë dhe tyra, të cilat ndoshtë aprindi për shakt kohës, ose për shakt munges aftësive në landën e saktume, nuk ka mundësi të ndihmoj atyre, dhe në këtë formë, fëmija vetën filan që të dopsot në lëndë caktuar edhe të ullë suksesin e ti në shkollë. Pa, saj për këtë kopshtit, apo po shtohet numri i fëmive gjdo vit? Gjdo vit e, mund themi se numri varian. Mm -hmm. E, Sepse dhe... fëmi po kalojnë në klasë të parë? Po, normalisht kemi mm -hmm. ka fëmi të ri, e, ka ardhje të reja, ata mm -hmm. fëmi të cilët e, thjesht kanë ardhë më herë dhen, dhe ende nuk e kanë moshën e shkollës e, vazhdojnë tek ne edhe mm. -hmm. më tutje, po thjesht ndikon tek ne shpesh dhe edhe moti ë dhe kushtet e ndryshme. Mhm. Mm ndoshta edhe buxheti të shumë prancës mm -hmm. është dëshira që ti dërgojnë fëmijët tyre në institucione parashkollore private, po nuk i kanë edhe at shumë mundësi të çta Ekonomik. ekonomike çta bëjnë këtë punë. Mm -hmm. Andaj edhe ne si institucion parashkollor, lulishtja dritave, mm. jemi mundu thjesht maksimalisht që të operojmë me shqimime më të olëta në treg, thjesht për mja odhën atë mundësi edhe aty në prendrëve të cilët thjesht kanë të ardhur atë vogla dhe nuk i përbalojnë shpenzimet. A Dhe për fund fare, që farë u rekomandoni i prindrëve cilët për ndonjë arsye kanë dilema që të sielin të fëmijet në institucione parashkollore? Unë e kësha përmend një fjallë të një autorit mm -hmm. cili thot që ditë me njerëz si kanë mundësi t'i bëjnë shtatë fmi në gjuhën tonë që themi t'i bëjnë shtatë fmi mm -hmm. dhe nuk uh, u kushtojnë asë një kujdes në qështje në edukimit të tyre kur themi në, në edukimin e tyre themi edhe në, në e në shkathësive të cilat u nevojitën për jetë andaj A. them që sot sot sidomos për fëmijët e qytetit, nuk po i diskriminoj fëmijët e fshatit, mm -hmm. po në për fshatra nuk ka institucione, është më vështirë për ata që kanë mundësi që ti dërgojnë fëmijët e tyre në, në qytet në parashkollim, është shumë domos e domosdoshme që ti inkuadrojnë fëmijët e tyre dhe ti regjistrojnë në institucionet e mirëfillta, them në institucionet e mirëfillta parashkollore, të cilat i plotësojnë kushtet për të pasur një mësim të mirë dhe të mirë fel për fëmijët e tyre. Mr. Majuni, pun të punë mbar. të mbarë, falim që shqit me nësot. Falim deri të dhe për juve. Atra shukos në dhurë, kjo është e tema e sotme të kemisioni zërë e arsyës, ju falim që në ndoqët, miru